Eksperti i sigurisë Dritan Goxhaj thotë se jemi përqendruar te Rusia, por shërbimet më të mëdha që po veprojnë kundër interesave shqiptare janë ato greke e serbe. Sipas tij, për këto shërbime nuk flitet fare, vetëm sepse fokusi është te rusët në Gramsh. Ne sot po flasim për tre bloger që u kapën me kamera dhe dron, ndërkohë që kemi sinjalizimet pafundme në gjithë jugun e Shqipërisë, që shtetas grek kanë hyrë duke bredhur gjatë gjithë kufirit të Republikës së Shqipërisë, kanë paraqitur dhe fotografime e filmime në faqen e tyre të Facebookut, të pajisur dhe me mjete që bëjnë matje dhe asnjëherë deri më sot nuk është marrë asnjë mas ndaj këtyre personave, u shpreh Goxhaj në një intervistë për Euronews. Dy shtetas rus, 33 vjeçaria Svetlana Timofojeva, 23 vjeçari Mikhail Zorin dhe një ukrainas Fyodor Mihajlovic, u arrestuan mbrëmjen e së shtunës pas një incidenti në uzinën ushtarake në Gramsh. Teksa tentuan të hynin në uzinë, ata sulmuan me spray neuroparalizues dy ushtarët shqiptar. Në dëshmitë e tyre, shtetasit e huaj kanë thënë se janë bloger dhe fotografonin kryesisht territore ushtarake që janë braktisura dhe nuk përdoreshin më nga shteti. Në seancën gjyqësore të një dite më parë në ngarkim të tyre, gjykata vendosi t'i lërë në burg. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.